Ndeshja midis Prishtinës dhe Gjilanit përfundoi pa fitues. Tifozët e pakët në stadiumin e kryeqytetit u mërzitën nga loja që shfaqën dy skuadrat. Të parët që kaluan në epërsi ishin mysafirët me anë të Liridën Hasanit. Pjesa e parë mori fund në epërsin e Gjilanasve. Fillimi i pjesë lojës së dytë ishte tjetër pasqyrë nga ajo e para. Prishtina mori nismën për të sulmuar kundërshtarin dhe për një kohë të shkurtër arriti të shënoj dy herë. Golin e barazimit e shënoj Argent Mustafa, ndërsa atë të avantajit sulmuesi Berat Hyseni. Nuk vënoj shumë dhe i disponuari Liridën Hasani barazoj rezultatin në 2-2. Ky ishte goli i dyti ti në këtë takim, i cili nuk i lejoj Bardhe Kalterit të largohen nga seria e zezë prej 4 barazimeve me radhë. Si duke të dy skuadrat ishin të kënaqura me këtë barazim, pasi me të shënuar goli i barazimit, asnjëra nuk u angazhuan për fitore.